Ka ardhur koha të ndëgjoni këtë zë, zërin e popullit që nuk hesht më, zërin e nënës që pret te porta, me mall në zemër e lot në faqet e saj. Kanë folur shumë për ditë më të mira, por rrugët janë mbushur me lot e vështirësira. Kanë premtuar dritë për çdo shtëpi, por shumë të rinj sot largohen nga Shqipëria. Kanë premtuar punë e mirëqenie, kanë premtuar shpresë për çdo familje, por shumë ëndra kanë mbetur në rrugë me zhgënjimi dhe fjalëve pa fund. Jo një tjetër mërgim, jo një tjetër mashtrim, jo një tjetër premtim pa realizim, por një Shqipëri me shpresë e dinjitet, ku çdo qytetar jeton me respekt. Nuk ka stuhi që ndal këtë këngë, nuk ka errësirë që mposht këtë dritë, sepse kur populli ngrihet i bashkuar, lind shpresa për një të ardhme më të mirë. Kur zemrat bashkohen për një qëllim, asnjë pengesë nuk ndal ndryshimin, sepse forca e popullit është më e madhe se çdo pushtet që harron njerëzit e vet. Dëgjoni rinin që mbush sheshet, sepse ajo është zemra e së nesërmes. Dëgjoni ëndrat që nuk janë shuar, sepse Shqipëria ende mund të lulëzoj. Dëgjoni zërin e popullit të thjesht, që nuk kërkon lukse as mbretëri, kërkon veç bukë, punë e drejtësi dhe një vend ku të jetoj me dinjitet e liri. Ngrihu o rini dhe mbaje shpresën, mos e lër askënd të ta vjedhë besën, sepse ardhmja shkruhet sot nga ata që nuk dorëzohen dot. Kërkon një vend ku ligji të vlej, ku mundi i ndershëm të shpërblehet, ku djersa e punëtorit të ketë vlerë dhe askush të mos ndihet i harruar në errësirë. Kërkon spitale që japin shpresë, shkolla që ndërtojnë të ardhmen, kërkon rrugë që çojnë drejt zhvillimit, jo drejt largimit të zhgënjimit, kërkon drejtësi për të varfrin dhe mundësi për çdo të ri, kërkon që askush të mos largohet nga vendi i tij për një jetë më të mirë. Nga veriu në jug dëgjohet një thirrje, nga çdo zemër që kërkon drejtësi, nga çdo lagje, nga çdo qytet, ngrihet një zë që kërkon dinjitet. Shumë kanë ikur përtej detit, duke lënë pas ëndrat e rinisë, por zemra e tyre rreh për Shqipërinë dhe pret ditën e kthimit me gëzim. Nëpër botë jetojnë shqiptarë, me flamurin kuqezi në zemër, kudo që shkojnë bajnë krenarinë dhe nuk harrojnë kurrë Shqipërinë. Dëgjoni rinin që mbush sheshet, sepse ajo është zemra e së nesërmes. Dëgjoni ëndrat që nuk janë shuar, sepse Shqipëria ende mund të lulëzoj. Oh, jo, jo. Politikanët kurva e rrokën popullin e shkret, me premtime boshe, fjalë pa jetë. Sa herë vinë zgjedhjet flasin për shpresë, pastaj harrojnë popullin e lënë në mjerim e stres. Kur tavolinat mbushen me premtime, e xhepat mbushen me përfitime, populli mbetet me plagë e mundime, duke pritur ende ndryshime. U qifsha robt politikanëve, këngëtarëve, gazetarëve dhe gjithë atyre që mbështesin politikën pa turp fare, kanë harruar hallet e këtij populli. U qifsha robt edhe atyre që tallen me fshatarin e thjeshtë e punëtor, se buka që hanë në sofrat e tyre vjen nga djersa e tij me nder. Mos u tall me njeriun e fshatit që zgjohet para se të lindë agimi, e mban familjen në duart e tij dhe jeton me mund e sakrificë. Nga toka që ai punon çdo ditë, lind buka që ushqen një komb. Prandaj respektoje mundin e tij, sepse pa të nuk ecën kjo botë. Gajo, gajo. Nga ara, nga mali e nga fusha, ngrihet mundi që mban këtë vend. Nga fshati e deri në qytet, çdo shqiptar meriton respekt. Nga mësuesi te punëtori, nga mjeku te bujku i thjesht, çdo njeri që punon me ndershmëri është pasuria më e madhe e këtij shteti. Por nuk do të heshtim më, nuk do të ulim kokën përsëri, sepse kjo tokë është e jona dhe meriton drejtësi. e liri. Shqipëria nuk është vetëm një emër, është gjaku që rrjedh në zemër, është flamuri kuq e zi që valon krenar mbi një popull që s'do të dorëzohet kurrë. Është historia e të parëve tanë, është krenaria që nuk shuhet, është gjuha që na bashkon të gjithëve dhe shpresa që kurrë nuk mundet. Kur vjen dita e ndryshimit, do të buzëqeshim sërish shumë sy dhe fëmijët do të rriten me besim në një vend me shumë drejtësi. Ngrihu o popull dëgjo këtë thirrje, ngrihu me shpresë për një Shqipëri më të mirë. Ngrihu o rini, mos e humb besimin, sepse e ardhmja fillon nga guximi. Jo një tjetër mërgim, jo një tjetër mashtrim, jo një tjetër premtim pa realizim, por një Shqipëri me shpresë e dinjitet, ku çdo qytetar jeton me respekt. Ngrihu Shqipëri dhe mbaje kokën lart, si shqiponja që fluturon krenare, sepse kjo tokë ka zemër të madhe dhe një popull që nuk ndalet kurrë. Dhe kjo këngë do të këndohet përsëri në çdo rrugë, në çdo shtëpi, derisa Shqipëria të buzëqeshë e lirë, si një shqiponjë që fluturon në pafundësi. Hey!